Lajthit e njoma arsyet përse njerëzit duhet të konsumojnë ato si e ndihmojnë trurin dhe zemrën tonë. Kjo është periudha e parë kur lajthitë e para të njoma dhe të fresta sa po janë këputur nga pemishtet dhe gjenden në koshat e tregjeve të, të shqiptarve. Nëse ju pëlqenjë dhe i konsumoni shumë mirë, nëse si njihni vlerat e tyre, ja për çfarë ju ndihmojnë dhe pse duhen konsumuar ato çdo ditë. Sipas të dhënave shkencore, nëse konsumoni lajthi në 5 ditë javës, reduktoni rreziqet e zemrës me 30-50%, bazuar kjo në shifrat e organizatës botërore të ushqimit ushtrimi i shkëlqyer me omega 3, ato mbrojnë shëndetin e zemrës. Lajthia ka yndyrna të pangopura të cilat zvogëlojnë kolesterolin e keq në gjak me 27%. Sipas studimeve, njerëzit që konsumojnë lajthi rregullisht kanë 50% më pak shanse për të humbur jetën si pasoj atakut në zemër. Lajthit e njoma magjike për shëndetin e trurit. Ngronja e lajthive të njoma përmirson funksionet e trurit, lufton depresionin dhe frenon problemet mendore si pasoj e moshës. Mbrekullit që bëm për gjakun. Lajthit janë një burim i shkëllqyër i vitamina C, që përandalojnë shpërbërjën e qelizave të kuqet të gjakut dhe rezikun e shfaqe së sëmundjeve të gjakut. Ndimojnë sistemi nërvor. Lajthit janë të pasura me vitamina vitamin B6 që nevojitet për formimin e mielinës që është mburoja e nervave. Kjo rritë shpejtsin dhe efikasitetin e impulseve dhe lejon funksioni normal të sistemit nervor. Lajthit e njoma ndimojnë shtatë Në ndryshim, me arorot e tjerë, lajthit janë një burimi pasur me folat. 100 gram lajthi kanë 30% të dozës e rekomanduar ditore. Folati i bën mirë grave shtatë zana sepse parandalon anemin dhe defektet nervore të këfoshnjatë. Me qënë se në këtë perillë të vitit, lejthit e para të njoma të frest, i gjeni në tregjit e fruta perimeve është mirë që ti konsumoni ato.